Se unë edhe ashtu kom viktima. Jam shumë, shumë, shumë kur vetën më mirë se kom ndi. Kur ka qenë veriu në gjendje më të mirë se tash? Dini që 25 vite ka qenë në duart e kriminelve, po kuptohet në bashkëpunim me se shpiton dhe nuk mundet më ardhë kërkush me të trazu shpinë pa ja qelë derën dikush. E tash ju kanë mbyllë krejt dyert, se unë edhe ashtu kom viktima. Jam shumë, shumë, shumë kur vetën më mirë se kom ndi. Se për ne që kemi jap gjak për liri, do me thonë pret njëri me pas një liri të plot, apo kupton? E s'ka dëshirë vendin e vetë mi pa as një moment keq. E për ne ish pak e vështirë, kur e përjetojshim në ato gjanat e këqija që neve s'është dasht, se na kena pas ka ustërom, na është dasht me shku veç bukur. Për shkak, për hirë, kur kuj kuj gjakët aty në fëmijëve të vegjël, s'pari, mandej të rriturve, të gjithëve që kanë jop se luftëtarë s'përplas të UÇK-s, që ata meritojnë shumë shumë, besa mendimtar, njerëz të zgjuar, njerëz të dishëm, koka të mëdhaja që i kanë myt, e dini ju vetë, e kur një italiane ka qenë këtu me mision, e unë ishe për shkak kauzës, e më thirrën, tha, i pas ka myt krejt kokat e më të mirat shtetit. Thash, po, qashtu, si t'ja nis për Fehmi Agani, ku ta di, Bardhel Çaush e krejt se kum pas edhe me profesorin, unë e kum pas edhe afërsi, afër shtëpisë ka nejtë unë e dy net gjatë luftës, e ata kanë qenë njerëz të mëdhaj. Do me thonë, është e, ajo, për ato mu më ka duk vështirë, se kemi japë shumë, kemi japë. Shumë që s'di a e kena meritu një liri, si qëto ditë, inshallah na vinë edhe më. Po ne duhet mi ndimu, mi japë pakës kurajo, mi ndimu shumë, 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 se populli është ai që bën ndryshim, populli është ai që bën revolucion edhe çdo gjë të mirë. Do me thënë, mendimin e popullit, po pasi kemi pas fat mi pas një kryeministër kësisoj, na duhet shumë me qenë afër mi ndej edhe mi ndimu.